Mirëmëngjes, po shëndetemi sërish së bashku, vjen transmetimin e drejtë për drejtë në Report Televizion me hapësirën e fleshit informativ të orës 10, ndajmë së pari ngjarjet kryesore. Ka marrë fund saga 15 mujore për drejtimin e bashkisë i Marës. Vangjel Tavo, i zgjedhur i Partisë Socialiste, ka fituar mandatin. Ai siguroi fitoren me 1477 vota më shumë se rivalit i Petro Gjikuria. Tavo mori 5022 vota, ndërsa Petro Gjikuria 3545. Kryeministri Edi Rama uroi kryebashkiakun e ri të Marrës dhe thotë se Partia Socialiste është vendosur të kthejë Himarën 2030 në një prej destinacioneve të Mesdheut, ku ata që punojnë në turizëm në Greqi do të kthehen me paga më të mira në vendlindje. Teksa publikojnë rezultatin përfundimtar të zgjedhjeve, mediat greke shkruajnë se i zgjedhur i Ramës është fituesi që merr postin e Fredi Belerit. Përfaqësuesit e Omonias për mediat greke kanë thënë se fitoi terrorizmi. Ditën e djeshme, pjesëmarrja ka qenë më lartë se në zgjedhjet e 14 majit të vitit kaluar. Sipas KQZ-s, në zgjedhjet për kryetar bashkie Himar të datës 4 gusht 2024 votuan 8678 zgjedhës ose 37.61% e totalit me të drejtë vote. Pagesat me lek në dorë në Shqipëri vijojnë në rekorde historike. Në fund qershorit paraja jashtë bankave ishte në vlerën 395 miliard lek, duke u rritur me 7 miliard lek në krahasim me fillimin e vitit. Turistët e huaj nuk vinë në Shqipëri vetëm për detin, por edhe për historinë. Ndër sitet më të vizituara në vend është Parku Arkeologjik i Apollonisë në Thirrë, i cili në 7 muajt e parë të vitit numëron 68500 vizitorë. Shtetet Bashkuara të Amerikës, Britania e Madhe, Franca dhe Turqia kërkojnë në shtetasve të tyre të largohen nga lindja e mesme. Sekretari i Shtetit Antony Blinken i konfirmoi G7-s se sulmi i Iranit dhe Hezbollahut kundër Izraelit mund të ndodhë në 24 orët e ardhshme.